kemi zhvilluar do aksione të bukura. E normal kur kemi 5 gol, na ka rënë pak presion, po gjithsesi kena demonstruar shumë gjëra të bukura dhe më rëndësishme është se ato gjëra i kena punuar gjatë javës në stërvitje, me fitoren edhe me dalën nga vendi parë i grupit të kemi demonstruar se nuk meritojmë të jemi në këtë grup. Edhe pastaj shohim si do të dalim në grupin më lart. Ekipi dha gjithçka në fushë, ato që kishim brenda. Dishim që do jemi në fushë dhe doim vetëm fitoren. Ma në fund e arritëm, edhe pse u bë loja u hap me atë 3-2 që pësuam. Besoj deri atë moment bëonim lojë të mirë, pastaj u kemi futur veten në veshërsi. Ka qenë asha shumë e rëndësishme për ne, besoj që treguam veten sot po në lojë gjithë kompakt, kështu me çunat. Besoj që i tregum vetën, do më thonë, dollën e skemët të trajnirit që kishim provu këte javë, me gjithët e fitore ka që e shumë rëndësishme, që qërë zotit morëm 3 pikë, shumë rëndësishme për ne, për gjithë popullën shqiptarë. Sigurisht është një fitore si e meritoshim, besoj, me pjesën e parë si kemi bërë, dhe këto din deshët si kemi fituar, në dhanë vendin e parë, si do më thonë, si dhe ne e kemi treguar në fushë, që e meritoshim vendin e parë, që nga fillimi, po në fillimi nuk e vazhdojmë atë mirë këshumë si dëshiroshim, po ndeshën pas ndeshje, u bërë ma mirë dhe erdhën fitoret ato si në dhe në vendin e parë. Besoj se kemi bërë një edicion shumë të mirë, kemi arritur objektivin tonë, e vetëm një ndeshje që mund të kemi gabuar ishte ajo me Lituanin. Po, si mbas me, kjo ekip është shifort, po besoj se të lartë ndari mbas 2 viteve, se ka shumë lojtar me kualitet.